Ministria e Shëndetësisë ka ndërprer furnizimin me teste rapide ku përmes të cilave bëhet diagnostifikimi i drogave të ndryshme në organizëm. Ndërsa fëmijët dhe të rriturit përdorues të drogave nuk mund të fillojnë trajtimin pa u bërë një test i tillë. Është organizata KOMB dhe shumë organizata të tjera të cilat merren me trajtimin e përdoruesve të substancave narkotike, ata të cilët kanë kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë që urgjentisht të shqyrtojnë këtë çështje në mënyrë që fëmijët dhe të rriturit të cilët janë përdorues të drogave të ju mundësohet qasja e duhur në shërbime trajtuese në Kosovë. E vlen të përmendet që kemi një numër jashtëzakonisht të madh përdoruesve të drogave në Kosovë. Janë rreth 35.000 përdorues aktiv të drogave në vend, të cilët e thashë më parë, nuk mund të ju nënshtrohen trajtimeve të ndryshme pa u bërë testi në fjalë. Është afërdita ju e cila ka trajtuar këtë çështje dhe urojmë e shpresojmë që Ministria Shëndetësisë të marrë një vendim sa më shpejt që është e mundur në mënyrë që të lejohet furnizimi i Kosovës me këto teste të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Është e vërtetë që përdorimi i drogave ka rrezikuar dhe dëmtuar njerëzit. Mirë po politikat e gabuara shtetërore ndaj drogave kanë dëmtuar edhe më shumë. Sipas organizatës Labirinth në Kosovë janë rreth 35.000 përdorues aktiv të drogave, duke përfshi fëmijë dhe të rritur, ndërsa që nga viti 2021 Ministria e Shëndetësisë ka ndërprer furnizimin me teste rapide, teste këto që kanë shërbyer si instrument biologjik për vlerësim të gjendjes së drogave në organizëm. KOMF dhe organizatat që merren me trajtimin e personave që përdorin substanca narkotike gjatëherë kanë kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë që të shqyrtoj këtë çështje dhe të mundësoj furnizimin me teste rapide për detektim të drogave në organizëm në mënyrë që fëmijëve dhe të rriturve përdorues të drogave të ju mundësohet qasja e duhur në shërbime trajtuese në Kosovë. Në fakt, këtë problemi është një interpretim ligjor, për shkak se në ligjin për barat narkotike, atë është një nën ku thuhet që testet përfundimtare, mosrat përfundimtare për detektimin e lëngjeve trupore në organizëm mund të bëj vetëm Instituti Mjekësis Ligjore dhe Policia Forenzike. E që ne menojmë që është bo gabim, është bo, së me thonë, kër u hartu ligji, ligji u hartu në 2007-ën, kënen ka qenë gabim i hartum, po edhe pjesa tjetër është që menojmë që edhe interpretime është gabim, përshkak se ato thua testi përfundimtar të lëngjeve të trupit të njeriut, e na menojmë që testet rapide janë testet fillestare, do me thonë këto teste në përvenet e rajonit, në përvenet në Evropë, mund më ble gjithkonë në përbarnatore. Të gjithë në vojtuarët, këtë test mund të abajnë vetëm në këto dy institucionet të cilat i përmenë. Po, po këto institucione nuk e ofrojnë këto shërbime, do në thonë testin për detektimin e droga në organizëm nuk mund është me shku me bo në institutin e mjekësisë ligjore. Zakonisht ato shkojnë në rastet e rona ku janë për shembull rastet postmortore, jo rastet se cili prend për shembull. Po, dyshon për fëmijën e vet, nuk mund të shku me bo një test në institut mjekësisë ligjore. Ideja e këtyre testeve është që këto teste janë pak a shumë sikur testet e shtatzanisë, do të thonë janë teste shumë thjeshta edhe për më implementu, për, po edhe, si me thonë, sigurimi këtyre lloj testeve në për shtetet e Evropës dhe në për shtetet e rajonit është shumë thjeshtë, në banatore ti mundesh me bleket lloj teste. Unë tani përderisa jap statistika dhe shifra në shumë institucione publike, rreth numrit të përdoruesve, rreth gjendjes aktuale që jemi në një situatë alarmante, rreth të rinjve që po i kyçen kësaj rruge, shumë të gabuar, si mund ta kemi ne këtë kufizim, por ajo mund të llogaritet sikur një test i shtatzanisë, që nuk është ndonjë problem apo nuk është ndonjë manipulim që e dëmton qoftë individin, qoftë shoqërinë tonë. Përderisa kjo gjithkund shërbehet, ofrohet pa recetë mjekësore, ndërsa ndoshta ne, unë kam kërku nga ish klient që jetoj dhe veprojnë jashtë Kosovës në shtete tjera që të nasjeme edhe të nëndimojnë të nëjlecojnë punën tonë. E kemi shumë problem sepse balafacimi i drejt për drejtë dhe siguria e një përdorur si abstenues për disa muaj që duhet t'i përsëritet një analizë për mes testeve, duhet të ndodhë minimumi në dy javë. Ndërsa nëse e referojmë të mjekësia ligjore, ashtu si është para pa, është një diçka shumë e mundinshme, është një dështim, ndoshta më i me thonë,
për me realizua dhe me vazhdu ne trajtimin të ata individ. Përdoruesit e lëndeve narkotike janë njerëz të cilëve u duhet ndihma, jo vetëm mjekësore, por edhe mbështetja morale, materiale, për një risocializim sa më human, ndërsa vendimet e tilla të pamenduara mirë mund të arrisin numrin e përdoruesve të lëndeve narkotike, ose mund të bëhen penges për ata që janë duke u trajtuar për të hequr dorë nga konsumimi i lëndeve narkotike, thot Arjeta Maliqi, drejtoresh në qendrën Rijeta në Ferizaj. Jemi shumë të zhgënjur për vendimin e marrë. E kur të flasim për këto gjëra, është sinqerisht e rëndë, është dëshpëruese, edhe kostoja që nuk ka qenë aq e madhe, e kam bulu edhe kam mundësu ta ofroj një rahati, një qetësi të personit që po përballet apo po mund, po fiton, po është fituesi shumë betejave brenda një lufte shumë të madhe. Pavarësisht se ne e i besojmë qëndrueshmërisë, vendosmërisë të një abstinuesi të drogës, sidoqoftë ajo dëshmia apo siguria e fundit është përmes vlerësimeve të testeve. Unë kam bashkëpunu për 4 vite me disa laboratore që jam miljose, që kam bërë dhe preashtime në çmime, vetëm për ta ndihmu një tri, ndërsa tani jemi thuja se totalisht izoluar edhe t'ja japim një referencë, ndoshta mjekësi ligjore nga Ferizaja për një qytet tjetër ku do qoftë për me ju referu institutit në fjalë. Për të marrë përgjigje zyrtare se kur dhe si mund të rikthehen testet rapide në tregun kosovar, ne kemi kërkuar përgjigje edhe nga Ministria Shëndetësisë 2 ditë më parë, por deri në këto çaste nuk na është kthyer asnjë përgjigje. E Muharrem Ademi, udhëheqës i punës sociale në organizatën Labirinth, thotë se janë në kontakt të vazhdueshëm me zyrtarët e kësaj ministrie që të lejojnë furnizimin me teste rapide. Në bashkëpunim me sekretarin permanent të Ministrisë Shëndetësisë edhe me ministrin është të këshyrë mundësia, është të po mundësit ligjore se si mund me u regullu kjo qështje, ose tjetra e fundit është që ata kanë shprega dëshmëri me fillu hartimin e ligjit të ri. Ndërprerja testeve rapide ka ndikuar drejt për drejt në ulljen e rasteve për trajtim, si dhe ka vështërsuar ecurin terapeutike të klientëve, edhe shumë prej tyre detyrohen të dalin jashtë shtetit për të kërkuar ndihmë, sepse janë shfrytzuar edhe testet rezervë në organizatat që kanë për qëllim përkrahjen, vendisimin dhe trajtimin e konsumuesve të drogave. Po sinqerisht jemi shumë në mungesë dhe është shumë e vështirë për me ofru shërbime pa e pas si bazë një test të tillë. Nuk mundeni me besu se sa faktore dhe sa lekë ata mund të ndikojnë në diçka. Vetë se kam fillu të jenë të informuar që nuk mund t'i bëjmë, ikin në kolaboratore familjare edhe e krijon një farë komfort zone, ndoshta mund me thonë, hajde po e konsumoj edhe një gram kokainë apo një cigare të llojit marihuanë, po cili do llojit të drogës, edhe thjesht ai mund të vazhdoj. Nuk mund ta përjashtoj një gjë të tillë. Deri para 6 muajve kemi pasur në stok. Prej që na kanë mbetë më herët, kemi pasur stok teste, po testet reja nuk kena mujt me siguru dhe ende nuk mujna me siguru. Për shembull, ka shumë raste ku prind dyshojnë për fëmijët e vet që janë duke përdorë droga dhe ata nuk janë duke përdorë droga hiç. Por nëse e bojnë këtë lloj teste, e vërtetojnë që fëmia nështë ka një problem tjetër. Nuk ka problem me droga. Ose është e kundërta, ka shumë raste ku fëmijët edhe të rrit mund me mshef shumë lehtë simptomat e tyre edhe për atë arsye testi është shtet i rëndësishëm për si me thonë, për ecurin terapeutike dhe trajtimin e përdoruesve të drogave. Thuhet se numri përdoruesve të substancave narkotike është në rritje në Kosovë, ndërsa mosha mesatare e personave kur nisin të përdorin droga është ajo 16 vjeç. Për të promovuar një ide të tillë dhe beson që askush nuk duhet të vuajë apo të vdes nga shkaqet që mund të parandalojë